Nderuar miq Radios Ngjallja, kemi ardhur sot sërish, jemi rikthyer në Mitropolinë e Beratit, jemi në qytetin e Kuçovës dhe jemi në kishën e Ngjalljes, një kishë në fakt katedrale, dhe jemi këtu me klerikun përgjegjës që shërben në këtë kishë, që kurse u ndërtua kjo kishë në 1998, jemi me At Bartolomeo Bullari. Pater, ju falenderojmë shumë sot për mikpritjen tuaj edhe për kohën që gjetët për të qëndruar pa kohë me neve për të na treguar edhe për gjithë dëgjuesit e Radios Ngjallja për këtë kishë, për komunitetin këtu dhe për gjithë shërbesën tuaj gjatë këtyre viteve. Së pari falenderojmë Zotin që na solli këto ditë kaq të bukura, që ne të kemi mundësi përsëri të falemi në kishën tonë me të gjithë besimtarët tanë. Dhe gjithë ata që e duan Zotin dhe që e respektojnë Zotin. At Bartolomeo, ju jeni në fakt ndër klerikët e parë të kishës sonë ortodokse, pra ishit shkuat që në vitin 1991, që kur erdi kryepiskopi Anastas në Shqipëri, ju erdhët dhe shkuat për të studiuar për teologji dhe për të hirotonisur dhe më pas si klerik në kishën tonë ortodokse. Nga u lindi kjo dëshirë, padre, që të bëheshit klerik, mund të tregoni diçka dhe për se si nisi gjitha kjo, për prej ardhjën tuaj, për origjinën tuaj, për vitet tuaja të para, edhe vitet e sigurisht e të akademisë kur ishit në studimet. Në origjinën tonë, ne faktikisht kemi qenë shumë besimtarë, edhe babai, edhe mamaja. Mamaja është bi nga Berati dhe ka qenë mbes e një prifti shumë të nderuar, që ishte edhe ikonom, atë Teodor Laku. Ndërsa babai origjina është nga Voskopoja, origjina e largët, sepse ne kemi mbi 300 vjetë që banojmë në Kuçovë, pra jemi banorë të Kuçovës, mund të thuash që jemi dhe themelus e Kuçovës, kur unë isha 3 vjeç, babai më ka vdekur, dhe mamaja, si mbes prifti që ishte, na ka mbajtur besimin të gjallë, duke na folur shpeshherë, për aktivitetet fetare që ajo bënte bashkë me dajin, gjithmonë sidomos për periudhën me që ishte edhe me favorshme, periudhën e shënmërisë, vinin në voditës, rinin nga 15 ditë atje, 15 ditë të kreshmëve dhe agjeronin, dhe më fliste shpesher për momentet e gëzushme dhe të magjishme, po i quaj, ose të mrekullushme që kishte kaluar në fëmirin e saj. Dhe me këto mendime unë isha i rritur, i ndëroja shpesh ato gjera, pamërsisht se ishte sistemi i kaluar që ishte shumë i zynt dhe nga shkëputi nga Zoti dhe nga kisha, nga besimi. Për sëri unë e kisha të besim shumë të gjallë dhe shumë të dashur. Në momentin që marrë vesh që apet kisha e Shën Spiridonit në Berat, një ditë prej ditës u bëra mbar dhe vajta atje në kishën e Shën Spiridonit dhe marrë vesh që po rindërtohej, po ringrihej përsëri kisha dhe dëgjoj dhe për ardhjen e egzarkut, kryepiskopit Anastas, dhe për organizimin e kishës. Dhe dëgjova që kërkoheshin dhe kandidat për të shkolluar, që të bëheshin klerike dhe psalte dhe që në momentin e parë u interesova, në atë kohë ishte Diakon Vangjel Zoze që rinte ku është mitropolia sot, kisha e kishe marrë atë si objekt, dhe atje e banonte, vete flasme në atë kohë. Diakon Vangjel Zoze flasë dhe thotë po, është e vërtet, dhe që në shtator unë vete paraqitem në umlodhëm në Durrës fillimisht të 91-shit, pasaj në 92-shin filluam seminarin teologjik, pra isha ndër të parët. Gjatë kësaj kohë në bëri dhe një intervist kryepiskopi im Zot Anastasi dhe në vërtet, unë i thash atë që unë kisha ndjerë prej kohësh dhe që isha që unë doja ta njohë më mirë besimin tim, sepse e njohë në përmjet mamas time, në përmjet familjes time, por doja ta njohë më mirë.
im zot kërbiskopi, tha, po mirë, të vazhdosh. Dhe faktikisht, unë i thash, do të shkoj në komunitetin tim, në Kuqov, dhe atje të përpiqem të ringre besimin dhe besimtarët, që të kthehemi në origjinën tonë, megjithse është për të thënë që Kuqova, si një vend heterogen nga njerëzit, ishte pak e vështirë për të organizuar, sepse shumë prej tyre nga që ishin edhe klasë punëtore, ishin edhe ishin bërë servil të atij sistemi, si thua dhe ishin komunistë, dhe paragjykonin shumë edhe... Megjithatë, mbarova seminarin, në nëndorë të 92-shit, unë bëra dhjak në kishën e ungjillëzimit në Tiranë. Im Zot Anastasi më pyeti dhe më tha që je gati, dhe duhet thirësh për të bërë klerik. E prita me gëzim të madh këtë lajm të mirë, këtë bekim që erdhi për mua personalisht dhe për gjithë familjen time dhe pse jo dhe për popullin e Kuqovës. Dhe në prill të 93-shit, për Pashkët, të njëjtën e madhe, unë jam bërë prift. Që aty filloi aktiviteti im pasaj si klerik, normal që ato vite ishin shumë të vështira, sepse nefe e njifnim besimin, po e njifnim shumë për siptas, seminari në ndimoj shumë që ne të përparonim, dhe mbas kësaj, me që në atë kohë priftrinjt në thëtreshin ishin shumë të pakt, 2-3 muajt e parë, unë kam meshuar në kishën e Perëndis. A ti është kishë vjetër, papo? Kisha e Perëndis është e shekullit 11, është kishë shumë e vjetër, është restauruar në shekullin e 13, ajo është kisha faktikisht që përfaqësonte Kuqovën, sepse ka pasur dhe kisha të tjera, ka qenë një kishë shënë e premtes këtu, po kur ka ardhur shoqëria e IPA në 28-ën, që ndërtoi edhe gjithë atë shoqërinë aty dhe zyrat e saj, e prishi kishën, ajo ishte një kishë e vogël e shënë e premtes, e prishi dhe atë dhe u ndërtua zyrat e shoqërisë e IPA, dhe aty ngeli vetëm si vend që besimtarët vinin dhe faleshin, do më thënë, pak më lartë, sheshit aty, sepse ka një shesh sot të shkolla, jo, shkolla e mesme. Pasaj kemi dhe një kishë tjetër të Shëngjergjit në Gego, ose në Polovini, thoshin më përpara. Por unë shërbeva për 2-3 muaj në kishën e Perëndis, që është kisha e Shënkollit, dhe në basë saj më... Thakur episkopi të shkoja në prift në kishën e Fierit, me që edhe Fieri në atë kohë nuk ishte prift. Dhe unë vajta në atë shërbeva në atë kishën e zënë e vogël, që unë ngritë fillimisht me parafabrikat, nga 93-shi deri 97-ën, 98-ën u bë kisha këtu, dhe unë erda fillua me Krishtlindjet në 98-ën, u dorëzua kisha në 98-ën dhe nga ndërtusi, por në 96-ën këtu kësha ardhë dhe vetë kryepiskopi që kishte bërë dhe ajazmën, pra të fillimit të ndërtimit të punimve, vendosëm atë gurin atje që vendoset në ajodhim, bëm ajazmën, dhe në 96-ën filloj kisha, në 98-ën unë kam ardhur këtu, fillua me Krishtlindjet, dhe në basë asaj nuk jam larguar me nga Kuqova. Normal që momentet e para ishin shumë të gëzushme, për ne ishte një bekim i madh, kishim një kishë të mrekullueshme si që shikoni, pjesëmarrjen e kishim shumë të madhe, njerëzit ishin shumë të etur për besimin e tyre, kemi pasur një jetë të gjallë fillimisht, Pashkët këtu kur i benim, ne benim dhe një procesion të gjatë, i binim edhe kalonim deri në qendër të qytetit, sepse kjo është pak, jo në qendër është, por është pak, jo në qendër fare, dhe ne kalonim, benim, kur kalonim e Epitafin, benim një rrugë të gjatë, po të thoi se një 3 km
vinim rreth Vërdall qytetit dhe ktheheshim përsëri në kish. Një karvan i madh, një me njerëz na ndiqte. Dhe ishim shumë të gëzuar, por normal që kishim dhe një përgjegjësi të madhe, sepse do të udhitim gjithë këtë popull. Eksperienca jonë ishte e pakët. Dhe me gjithë atë, ne jemi përpjekur që të bëjmë të mirën. Pranë kemi pasur një grup nismëtarësh fillimisht që mundësuan dhe kërkesën për ndërtimin e kishës. Na intereson patër të dim si ka qenë marrëdhënia ose si vazhdon të jetë marrëdhënia juaj me komunitetin, me këta njerëz, në lidhje me shërbesat tuaja, në lidhje me interesimin tuaj të vazhdueshëm ndaj këtij komuniteti. Ju më thatë që këtu komuniteti ju priti me një dashuri shumë të madhe, ndërtuat këtë kishë kaq të madhe këtu, kishte shumë familje, por kemi edhe sot edhe ju vazhdoni sërisht edhe sot shërbesën tuaj. Po, ne vazhdojmë të shërbejmë gjatë kohës që, do të thënë, në 99-ën na bekoi Zoti me katekistët, ka qenë sot janë priftrinj, atë Emanuel Lusha, atë Ilia Mazniku dhe Theodor Gjili, dhe këta kanë bërë një punë shumë të madhe në atë kohë, dhe ne kemi marrë pjesë edhe në festivale që janë bërë në Pojan të Fierit, dhe aty e kemi fituar edhe çmime të dytë. Pra ka pasur një marrëdhënie shumë të mirë me komunitetin. Kemi qenë shumë të respektuar, por nga ana tjetër edhe shumë të përgjegjshëm. Në lidhje patër me pagëzimet, me kurorat, me shërbesat që kryeni këtu patër? Po, gjatë periudës që ishin edhe këta katekistët këtu, u bën një 30 pagëzime në atë kohë, dhe më vonë ka vazhduar pagëzimet, kanë vazhduar edhe herë të tjera, kemi bërë edhe pagëzime një 20 nga Kozarja, katekistët më vonë Basilijës, ka qenë Sevastenia me Gabrielin, shkonin në Kozare, dhe vetë im Zot Ignati ka bërë fillimisht një 20 pagëzime, i kemi bërë bashkë atje te kisha e Shën Spiridonit. Në 2018 neve kemi bërë edhe 9 pagëzime të tjera nga Kozarja, fëmi, që i kemi pagëzuar unë me atë Kristaq Subashin, atë Johan Qako në atë kohë ishte katekist dhe kanë shërbyer atje si katekist, dhe kemi bërë edhe 9 pagëzime që ishin nga Kozarja, po kishte edhe disa pagëzime të tjera që u bën nga disa vende të tjera, si nga Ura Vajgurore apo nga ajo, prandaj morëm pjesë, isha unë, ishte atë Kristaqi dhe atë Johan Qako. Atë Bartolomeu, në fakt ju mbuloni një disa zona, siç më përmendët, por edhe shumë zona të hershme, dhe ne dim që në këtë vend ku jemi është një vend që ka një krishterim të hershëm, dhe kemi shumë thesare të mëdha për sa u përket dhe tempujve të krishterë ortodoksi gjenden në këtë zonën tuaj. Sa të predispozuar kanë qenë besimtarët patër të ndihmojnë për kishat e tyre, jo vetëm këtu për qytetin, por flasë edhe për zonat që ju mbulon. Krishterimi këtu është shumë i hershëm. Kjo që këtu ku jemi ne, ku është ndërtuar kisha, ka qenë kufiri i lagjes, domethënë lagjeve të krishtera të Perëndisë. Sepse ka pas një kishë që ka qenë, do më kisha e Perëndisë, mbulon të gjithë këtë enorisi të ashtë që këtu, deri në një fshatë që quhet Lapardha. Dhe gjithë kjo ishte zonë lagje të krishterve, flasë për para se të vinte Italia, ose edhe për para se të vinte sistemi. Të gjithë këto ishin familje të krishtera, nuk ishte. Kjo ishte një enori e madhe, kjo që i përfshin të kisha e Shënkollit, Biles kisha e Shënkollit, me sa kam lexuar dhe sa kam dëgjuar, ka qenë më përpara, ka qenë manastir. Dhe ai ka qenë një manastir shumë i dëgjuar dhe shumë me vlerë për gjithë komunitetin, po ndoshta edhe për Shqipërinë, sepse a i pitafi që thuhet i Glavenicës, të perdhja e derës bukur të kishës së Shënikollës. Pra, kisha e Shënikollës ka qenë dhe enë të shenjta të Shënikollës, pra ka qenë manastir
dhe erën të shenjta ai murgu i fundit që ngeli kryemurgu i mori këto erën të shenjta dhe i çoi në Angli faktikisht dhe aty janë edhe sot ato erën të shenjta të këti manastiri pra që ne sot e quajmë thjesht kisha e Shënikollit Perëndi. Ajo ka qenë një kishë shumë e madhe, një manastir shumë i madh dhe shumë i dëgjuar dhe shumë e vlerë për krishtrimin dhe sidomos për gjithë komunitetin këtu. Në kishën e Shëmërisë, në Kozare, ne kemi edhe një traditë që e vazhdojmë akoma, që për 14 gusht neve e kalojmë atje me agripni, me lutje, pra e gdhim atje. Dhe në mëngjes, pasaj falet kisha, ka shumë njerës faktikisht që na qëndrojnë pranë, që dhe përpiqen të na qëndrojnë pranë, dhe që t'imbajnë të gjalla ato kujtime, shpesherë në flasin për kujtimet, këshu kam kaluar me babanë, këshu me mamanë, ne rinim këtu, sepse edhe kisha e Shënëmërisë, ka pasë është tradite ershme kjo që kalohet me agribni dhe vendet ku rinin ato fiset, si thuash në kish, vendet e një fisit dhe të një fisit tjetër, pra që shpërndashen atje në për ajate dhe në për gjithë kishën dhe ato momentet e gëzuara që kalonin në basë meshës që edhe beshe dhe panajira atje biles silnin ato prodhimet e tyre. Po mundohemi të mbajmë të gjallë këta faktikisht. Ky djali që thash Idi, faktikisht ka kontribuar shumë, ka, sepse ati ka pasur energji elektrike, por ai edhe shtyllat i vuri me shpenzimin e ti, dhe mundësoj që neve të paktën kur vemi dhe të psalim atje, të falemi atje, të ketë edhe dritan. Edhe patre këta banor që ju më tha që janë larguar që këtej, jo vetëm këtu në Kuqov, por edhe në zonat përreth, ruajnë kontaktet me juve, ju u kërkojnë këshillat, patër, interesohen në lidhje me besimin e tyre, kudo ku ata shkojnë? Po, ka shumë nga ata që na kërkojnë këshilla dhe edhe sugjerime, kur në bisedat lira, po në kontakte, kur takojemi qofte dhe rastësisht. Faktikisht, pra, vazhdojnë të ruajnë akoma? Po, vazhdojnë shumë prej tyre, vazhdojnë i ruajnë ato kontaktet edhe afrimitetin që kemi midis nesh dhe konfidencat që kemi midis nesh. Për gjatë këti udhimi, patër, që tashmë po shkon 3 dekadash, po, për ju si klerik, sa pra nuk keni qëndruar njerëzve në kora të vështira? Ne kemi kaluar kora shumë të vështira si vënd, gjatë për gjatë kësaj periude, edhe si që kam dëgjuar dhe mitropoliti veti Beratit Irsi Ignati ka qenë pranë njerëzve në nevoj, pranë atyre që kanë kërkuar ndihmë të kisha, ju patër këtu si komunitet, sa pranë keni qenë këtyre njerëzve dhe nevoja dhe? Shiko, neve faktikisht jemi përpjekur gjithmonë dhe fuqia jonë është lutja, detyra dhe fuqia jonë është lutja. Ne jemi lutur shumë që të gjithë këta besimtarë t'i kalojnë këto vështirësi, sepse Zoti nuk na heq vështirësit, por na bën më të fortë që ne ato vështirësi t'i kalojmë dhe të ndihemi fitimtarë në fund të çdo përballje me vështirësit. Dhe ne jemi lutur shumë dhe pra nuk kemi qëndruar me këshilla dhe me sa kemi mundur që normal të gjithë ata që e kërkojnë këshillën dhe nuk kanë qenë të pakt, faktikisht. Atë Bartolomeu, në fakt, ju keni dhe djalë Emilianon, keni dy fëmijë, keni Marielën që na punon tek shkolla e kishës sonë protagonistët, si mësuese e gjuhës angleze, por keni dhe Emilianon që ka qenë një psalt i shkëlqyer, që studiojë tek shkolla jonë e artit psaltik. Familja ime faktikisht ka qenë një ndihmë e madhe dhe ka qenë një fuqi e madhe që ka gjeneruar brenda meje dhe gjithë familjes. Neve kemi qenë që në fëminin e tyre të vogël, unë kam dhe fotografi aty që Emiliano dhe Mariela kam psalur në kishë,
vazhdimisht kanë qëndruar pranë kishës, kanë marë pjesë edhe në katekizmi, Emiliano ka qenë shumë i lidhur, po dhe Mariela, ka qenë shumë i lidhur, deri në momentin që ata u larguan, Emiliano vajti në shkollë, në Sukth, dhe atje ishte një ndër psaltët, shpeshere qonin edhe në Durrës për të psalur, po edhe pamërsisht se ishte 15 vjeç, gjithmonë pra ishte pranë kishës. Dhe më vonë, pastaj, mbaroj dhe shkollën e artit psaltik, është në Rusi, edhe atje që ndronë pranë kishës, edhe atje merë pjesë në faljet e kishës, biles është shumë i organizuar dhe atje, dhe ndihet shumë i bekuar për të gjithë këtë jetë. Ata e kanë marë gjithmonë pranë vetes dhe e marë në shumë kisha që atje festojnë apo në shumë manastire, dhe ai ndihet shumë i bekuar që kanë ndjekur këtë rrugë dhe që Zoti ja ka mundësuar këtë gëzim të madh. Po ashtu dhe Maria edhe ajo që në fëmirin e saj është munduar të psali, normal që nuk e ka zerin e Emilianos, po dhe ajo ka qenë gjithmonë pranë meje, kanë qenë një mbështetje madhe, edhe Maria me Emilianon, edhe Priftresha, Adelin, kanë qenë një mbështetje madhe, bilesë gjithmonë që, sepse normal jemi njerës, gjithmonë që kishte probleme me psaltët që nuk mundin, të vinin, ajo vinte psalte vetë, pra dhe i plëtsonte do bështleqet për mua dhe për gjithë komunitetin, ata kanë qenë një ndime madhe dhe një bekimi madhe që kanë qëndruar gjithmonë pranë, që kishën të mbajnë gjithmonë të gjallë dhe aktive. Jeni ndër të parë dëshmimtarë të ringritjes së kishës ortodokse ato që falet Shqipërisë. Pra që nga viti 1991 e deri në sot, pra mbas 30 vitesh. Po. Si e keni parë gjithë këtë ringritje, pater? Ju vetë e keni besuar që do ngrihet, duke kujtuar se çfarë gjeti kryepiskopi këtu kur erdhi? Me kryepiskopin i Zot Anastasin dhe pa dhe kishën e Perëndis të Shemikollës, faktikisht unë pash që ai u mahnit nga ajo kish kaq e mrekullueshme dhe kaq e hershme dhe kaq antike që ishte, u gëzua shumë dhe ajo ishte edhe një shtytje që kryepiskopi mundsoi ndërtimin e kësaj kishe kaq e mrekullueshme siç e shikoni ju. Ne faktikisht që kemi pasur vështirësi, normal, po si thash edhe më përpara, normal që Zoti na bën më të fortë, që ne t'i kalojmë këtë të gjitha këtë vështirësi dhe ne lavdi Zotit jemi përpjekur të bëjmë më të mirën, pavarësisht se mira gjithmonë është shumë larg. Ne dhe përpiqemi gjithmonë me këto mundësi dhe me këto kushte që kemi, me këto aftësi që kemi, me këto njohuri që kemi, por bekimi madh ka qenë për ne dhe të gjitha këto që kemi arritur nuk janë fuqia jonë, sepse kur mendojmë se kush ishim më përpara, mendojmë që unë kam qenë një ndërtus, normal që unë kam një koncept shumë të gjerë për ndërtimin, qoftë për ndërtimin fizik, po edhe të ndërtimit, do më dhënë si që erdi të gjithë kësaj strukturët dhe të gjithë kësaj kishe që me kaq largë pëmësi kryepiskopi jonë i nderuar, i Zot Anastasi, ishte një bekimi madh për neve. Bekimi shumë i madh është që Perëndia na solli dhe këtë njeri kaq të mrekullueshëm për të gjithë ortodoksinë shqiptare, po ma mirëmendja ishte edhe një për gjithë ortodoksinë botërore. Pra është një qiri, një llambadhe e madhe e ndezur që ndriçon dhe që jep dritë shumë të mrekullueshme dhe shumë optimiste për gjithë ortodoksin. Atë Bartolomeu, unë ju falenderoj shumë për këtë bisedë së bashku, ne ndam disa gjera, por me qenëse shumë pak njërës e njohin realisht këtë qytetë Kuçovën, unë pash një qendër shumë të bukur, ndoshta për të gjithë ata
njerëz që janë të interesuar të mësojnë diçka më tepër për këtë qytet, por të vinë të vizitojnë këtë kishë, pse jo, janë të mirëpritur dhe gjithmonë do gjejnë mikpritjen e At Bartolomeut nëse vizitojnë këtë vend, edhe për të parë këtë kishë madhështore që është ngritur këtu, por edhe për të parë edhe qytetin e Kuçovës. Ne i falenderojmë shumë At Bartolomeu për të gjithë mikpritjen tuaj, për gjithë bisedë, për gjithë gjërat që ndat për të gjithë dëgjuesit e Radios Ngjallja. Dhe të nderuar miq të Radios Ngjallja, ishim me At Bartolomeun, pra jemi në Mitropolinë e Beratit, jemi në qytetin e Kuçovës dhe me të zhvilluam emisionin ton Shërbesa Klerikëve Tanë. Miru dëgjofshim në emisionet e tjera.